besimtari duhet që të jetë aktiv dhe i gjallë. Duhet ta luftoj dembelizmin. Nuk është sjellje e mirë, sjellja e njeriu dembel, që nuk punon, nuk aktivizohet, nuk përpiqet që të mësojë një zanat, të ketë një profesion, të nxjerrë, të sigurojë mjetet e jetesës së kështu me radhë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i është lutur Allahut të lartësuar që ta ruajë nga varfëria, siç është përmendur në një hadith. Profeti sallallahu alaihi wasallam i është lutur Allahut të lartësuar ta ruajë nga dembelizmi dhe paaftësia, nga kopracia, frika dhe pleqëria e moçme. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam: "Allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal-kasali wal-jubni wal-harami wal-bukhli wa a'udhu bika min 'adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya'i wal-mamat." O Allah, më ruaj nga paaftësia dhe dembelizmi. Më ruaj nga frika, pleqëria e moçme dhe kopracia. Më ruaj nga dënimi i varrit dhe sprovat e jetës dhe sprova e vdekjes. Pra profeti sallallahu alaihi wasallam i është lutur Allahut të lartësuar që ta ruaj prej këtyre gjërave dhe prej tyre është dhe domethënë paaftësia dhe dembelizmi. Allahu lartësuar na ruajt si nga paaftësia dhe nga dembelizmi. Ata që kanë mundësi të punojnë, kanë mundësi të mësojnë një zanat apo të ushtrojnë një profesion, por nuk punojnë, nuk bëhen të gjallë, kanë një vest keq që është dembelizmi. Dhe ky vest faktikisht duhet të luftohet. Profeti sallallahu alaihi wasallam duke i është lutur Allahut të lartësuar që të na ruaj nga ky vest i keq, nuk diskutohet. Allahu i lartësuar është ai që na bën gjallë. Allahu i lartësuar është ai që na e zgjon fuqinë, energjinë trupore. Allahu i lartësuar është ai i cili na i bën mbar punët. Allahu është ai që na ruan nga të këqijat, siç është dhe dembelizmi, është pjesë e sjelljes keqe. Ky hadith, gjithashtu fakti që profeti sallallahu alaihi wasallam është lutur Allahu që ta ruajë nga paaftësia dhe dembelizmi, tregon se besimtari duhet të ruhet nga këto dy gjëra. Nuk duhet të tregohet i paaft, por duhet të jetë i aftë, i gjallë, aktiv.